Ja pra jemi rikthyer pas publicitetit, gati për të sjell tek ju një shije tjetër për tryezat e familjeve tona dhe këtë shije faktikisht ne sjell kompania Fix gjithmonë partner i programit Rezidielli duke na sjell shije unike. Jo vetëm në tryezën tonë, por në shijen e gjitha familjeve që kanë zgjedhur Fixin për të gatuar, për të përzgarat shishme, për ta shoqëruar me gatimet e tjera. Dhe sot Albana ka zgjedhur sujukun e Fixit, shijen e familjes, një produkt shumë i mirë që mund të konsumohet ose i ftohtë ose i trajtuar termikisht, por mbi të gjitha duke e integruar dhe në bukën e saj që do ta integroj shumë mirë në shije. Nëse më pyet mua, si mund ta trajtosh? Unë e trajtoj si në proces termik dhe jo proces termik. Në të dyja variante vjen në rregull. E ka shtyllën. Po. Ne do ta përdorim sot, do ta testojmë sujukun, përveç se mund të përdoret në zgara, përveç se mund të shoqërohet me djathra, me birra, me çfarë të doni ju, është shumë i shijshëm si produkt. Sot do ta sjellim brenda një buke. Po, brenda një buke. Unë i falenderoj të gjithë partnerët e Rezidiellit, të gjithë. Mi t'i dëshërtuar të? Nga Fixi. Dhe duke përfunduar të gjithë të tjere që mua ma bëjmë punën, akoma dhe më të letë. Sigurisht. Akoma dhe më të letë. Ja, tani, thjesht, unë fola për sujukun, por që duhet ta sjellim në tryez, si që është. Po. Një drasë na duhet, që të... Pa tjetër, ja kush dhe drasa. Të cilën, pa tjetër, që ti do ta presësh në copëza më të vogla. Ja, kështu. Tjetër, çfarë na duhet ne për më të ndonë? Përse më të ndonë? Jo, jo, çfarë, nuk të ndonë. Pra, askush nuk do më besoj që unë këtu të kem. Ti këtej po bën. Detoksin e këtej. Ne do ham. Dëgjoj, ti s'është puna? Se themi detoks, diet pas festave, po dhe do ham, do ushqehem. Po, tjetër, ose ku mbahet gjithë ky trup? Ku mbahet gjithë ky trup? Ti nuk do ngarkohemi. Atë ta japun këtë dhe merru vetëm këtë. Po, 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 vazhdoj, por vetëm na tregu për bukën, si e ke zënë, produktet e bukës. Unë nuk do them tani të marr miellin, qumshtin, ujën e vakët, pa tjetër majan, ku ka kryp, ka sheqer, pa ti themu se zjetë brumi janë visave, tani tashmë të gjitha e din. Unë thjesht e kam zënë brumin, sepse mua më duhet që të vi, dhe një brum kur vjen është akoma dhe më i mirë, dhe një brum që punohet është akoma dhe më i mirë, pra punohet, rehatohet, dhe ne kemi në këtë, ja, shiko, kjo është, ato që duam ne, kjo është. Nuk e dija e ndjen tipë, unë dikta aromon e erzave, për cilën Fix është një nga kompanitë që i kushton shumë rëndësi trajtimit, jo vetëm tymosjes së produkteve, për cilin zgjidhet druri i përshtatshëm, por edhe kombinimit të erzave shumë efikase për secilin produkt. Pra, çdo produkt ka erzat e veta, çdo produkt ka shije ndryshe. Kjo e bën shijen e Fixit të jetë unike për tryezat tona. Unë nuk e di se çfarë madhësie i do ti këto. Të holla, të holla, të shti. Ami. Si është, se provohova pak për... E ndjenë çfarë arome ka? Si, i trajtuar si pas mënyrës tradicionale, krahinore, të përgatitjes, së çdo produkti Fix, si pas ekspertve më të mirë, cilët testojnë pa dyshim lëndën e parë, kombinimit e erzave, zgjedhjen e drujve të përshtatshëm për tymosjen e tyre apo trajtimin termik të produkteve, në mënyrë që Fixi të vijë bindshëm, shishëm në familjet tona. Ashtu, Fix si që duam ne. E si që duam ne, shijen. Pra, Fixi nuk vjen si do vetë, Fixi vjen si pas shijeve tona. Po. Duke pasur erzat të ndryshme, në lojët të ndryshme, që çdo loj është unik në lojën e vetë dhe unik në shijet tona, po. Themi Fix bujrum të samuna që kemi këtu ne. Hajde ta shohim si bëhet kjo samuna me Fixin. Vërtet aromën e Fixit e ndjejmë. Aromën e brumit e ndjen? E ndjej, po. Ka ndenjur brumi, ka ardhur po, një pra qumshti, një orë qumshti vakët, këtu. Qumshti vakët me sheqerin aktivizohet. Okej. Okay. Patjetër unë ndështoj edhe një lugë miell në aktivizimin e qumshtit. Më pas unë ndështoj miellin edhe ujin gradualisht. Po. Dersa kemi këtë me majan, majaja e that, majaja e brum si të doni ju. Çfarë si mund ta keni ju në shtëpi pa pak probleme? Unë kam thënë majat të that. Me të that. Ktu ku un kam të pjesën e. Nuk ka ndonjë ndikim në ardhjen e brumit, e thata apo e njoma si maja. Në përgjithësi, në përgjithësi në fura, në fura përdoret e brumi. Sepse është edhe brumi i ardhur. Nëse ne marrim një copë dhe vendosim në një kavanoz, atëherë në pjesën
në ditët në vijim që ne duam të zëm brum, e kemi më të let. Sepse është majaja e ardhur. Pra, në këtë punohet. Pra, punohet. E ndajmë tani këtë brum në 4 pjesë apo më pak. Do bësh mini bukza apo një bukë të tërë? Ja, ma në këto këtu. Hmm? Si o da bësh? Të lutem shumë do, në bukza. Në bukza të vogla. Të lutem, më vendos një letër. Te këtava. Letër pjekje. Mos i folë shofer. Letër pjekje. Mos i folë kështë vjetër nga tua. Për qëndrohet, pritë të marë për gjigje. Po pa tjetër që për qëndroham. Në mini bukza, sepse po llogarisja sa bukza do bësh, për nga një për secilin. Këtë po është shifja. Ka për të gjithë, ka për të tërë. Ja, si është përshtatja e gjdo letre, gjdo letre pjekje për gjdo madhësitave. Pra punohet brumi mirë, i gjithë sekreti është të punimi i brumit. Në momentin, shif, që brumi, shikojmë këto si granulat e hënës, do të që ka ardhur, është dakord të këj për të vendosur në tavë. Po, është gati për të pjekur. Tani. Pra nuk na duhet më miell. E shikoni sepse është ka masën e vet. Ato masa që, ju keni. Si kum doli pak më vogël kjo. Tani këtë sugjuk nuk do ta vendosë brenda kështu brumit apo si për nga një copës, po. Ja t'ja të regoj pak këto sekretin ose madhësin gramaturat që duhet për zënjën e brumit, pas taj kombinimin me produktet e tjera, kemi dhe një të verdh vezet, cilën pa tjetë do t'a përdorim për t'lyer pak brumin nga sipër. Samuna me sujuk është receta jonë. Do ta shoqërojmë me një salc, por paraprakisht përgatisim brumin me 350 ml qumësht, një lukë kafe sheqer, një lukë gjelle maja buke, një lukë kafeje krip, 300 gram miell, një të verdh veze, sujuk fix, djath pice, fara susami, salca shoqëruse, 4 lukë gjelle majonez dhe spec djegës. Kemi zëmbrumin, e kemi lënë të vi, e punojmë për sëri, e ndajmë në top dha të vogla. Sepse pash ishte e vogël. E ndajmë në top dha të tila dhe e vendosim në një tavë ku paraprakisht kemi vendosur një letër pjekje. Edhe pak vaj që të japi dhe shkëlqimin dhe të mbaj të but gjatë pjekjes. Nuk do t'i lëmë në formën e panineve, por do t'i shtypim pak. Kam punë, thjesht këtu i lë që të rehatohen paksa. Pa. Të rehatohen paksa. Tani, edhe pjesën tjetër që na kam betur. Një do vendosë aty, sepse tjerat nuk mi merë. Sepse edhe do të fryen gjatë pjekjes. I vendosim një tatë tjetër. Që të them të drejten, pasat do t'i kalujen t'i gantë të tjerat, se nuk... Tigan do t'i kalujmë? Na provojmë dhe këtë variantin me tigan. Në regull. Sepse dhe fura është mbushur, kemi dhe tavën me perime dhe me oris. Pjesën këtu, edhe një këtë lutëm a kalodat të brumin, që unë të punoj pak brumin. Atere, pasi i kemi vendosur të letra, do t'i punoj mirë. Kjo si kur s'po ma boka qefin, se qeka e vogël. Mirë në mes, nështë ta ka pak në tepër. Kjo po. Pra pavarësisht se e kemi punuar, brumi për shkak të majas aktivizohet, për sëri fryet për sëri. Do fryet sërisht, dhe pra ndaj, kjo është arsyja, jo se duat të luaj unë me brumin, po kjo është arsyja që unë po e punoj. Po. Fillojmë edhe, bëjmë pak këtë kufit. Vendosëm. Që të mbaj pjesën e sujukun brënda. Shumë shumë ne punojmë edhe për fokaqen. Po. Duke përdorë sërish sujukun, më të shojmë ullin. Vaj. Vaj më tepër. Vaj më tepër. Po do rozmarinën, këtu kemi edhe rozmarinën. Kamon, do t'i vendos pak rozmarinën. I vendosim pak. E duam atë shijen. Ne gatuajmë mbas shijeve tona, jo mbas standarteve që vendosen.
sepse shija nuk ka standarde, nuk ka kufi, e them vazhdimisht. Tani është pjesa e preferuar. Onikit të trasha i ke prerë, onik. S'ka problem se kanë shumë aromë dhe i duhet. A do të fryhet ajo? Pa tjetër që po. Apo s'duket bukur. Po që ti bëjun kësaj të shkretës? Që ti bëjun kaj të shkretës tu? Ja. Si thoni ju, ti lëmë kështu si që janë, apo ti... Jo, kështu do t'i lëmë. Shqien, që fletë. Me të vetë do t'i vendosi e kështu brënda. Ja, op, këtu do t'i vendosi, unë dhe ja. Okej. Ato që janë pak më të... Po. Si ishte shqia? Shqia. Ishte pak pikante? Po pikante, do. Si do mos arim bas pestave. Mos e daja, të se kishe mirë. Po, ja, do të lë. Okej, i vendosim dhe pjesë tjetër, ndërkohë kemi dhe pakës brumë që e bëjmë provën me skuqje pra në tigan, jo në furë. Dhe do t'i pjekim. Këtu, kjo këtu, në ashtu dhe... Ah, më besoni mua... Pra nga 4-5 cecilës. Sa huaj unë e shkreta këtu? Edhe një kjo, dhe gjë. Kalon ca ko, Albana dhe fiton një loj imuniteti. Nuk të bën më përshypje... Jo, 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 unë se fitoj imunitetin. Nepsi mathë. Jo, jo, unë se fitoj do të imunitetin. Imunitet në shie... Po pëse më kotë një ljudot haj për ditë, në tre vaktet? Si është duron dhe hapa staj... E, dë gjohë, temi tre vaktet organizuara janë shumë më mirë se sa tre. 5 vakte janë më mirë se tre, apo jo? Se në momenti që ti hatër do hash më shumë, 5 vakte do t'i organizosh dhe do hash më pak, do jenë me zvaktet cilat në përra përgatisim për vaktin kryesor. Këtu, këtë, këtu, këtë, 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 fundit dhe... U, pas kemi dhe një tjetër. Pas kemi dhe një tjetër. Kemi dhe variantin tjetër që do... Oke, do të përgatisim pas... Po, rozmarinë do t'ja vendosë është tani? Po. Do përgatisim dhe salcë më shoqëruse. Rozmarinë këtu. E këtu? Nuk e di se kam halë se mos ngel hatrin në një këtu. Pas kam në 4 këtu. Po, 5 vendosu të gjithave. Këto degza do t'i grim, apo? Të rozmarinës? Fillimisht vendosim djathin atëherë. Duhet një djath që të shkrihet. Edhe kur prasim djath që të shkrihet, ja. Shkruaj djathi. Dhe djath pice, djathi but. Po, djathi but. Pa tjetër duhet djathi but. Shumë bukur, ja edhe djathin e vendosëm. Tani, një sekundë të fshidhëm pak duart. Pak rozmarin, thjeshtë shkon me këtë loj gatimi. Shkon edhe vjen shumë mirë. Shkon edhe vjen shumë mirë. Pak zë të verdh veze. Nga pak, se të japja të njërën e bukur dhe shkëllqim në fund fare. Vetëm pjesën e brumit. Pra, indërtojmë kështu me të verdhën e vezës, ndërkohë të bëj një përmbledhje të fundit unë të produkteve. Edhe të brumit, edhe të salcës shoqëruse, cilin do të afrojmë tani edhe majonezën ton. 350 ml qumësh për samunën me sucuk, me një luk kafeje sheqer, një luk gjelle maja buke, një luk kafeje kryp, 300 gram miel, një të verë veze, sucuk fix, djath pice, fara susami, salca shoqëruse, majonez, 5 djegës. Ne ke vendosur 4 luk gjelle nga i luk gjelle për person, por që zjedhja është e juaja sa të theksuar e doni shijen e majonezës. Dhe është gati. Unë jam gjithmonë pro fundjavave, merë një fëmituaj të gatuani, sepse ndihen master shefa të vegjel. Pa tjetër, që rozmarina në proces tërmik nëzihet. Po ja që na duhet edhe shia, më pas, ju e largoni. Edhe ne kemi ka bërë si duhet gati. Po, i e paromë, sigurisht e përforcon pak shien, por edhe duket këndshëm këshu me gjethet e rozmarinës. Një panoramim të përgjithshëm dhe sjellim tani produktet e tjera. E përfunduam këtë recet. Edhe. Shumë pak piper. Por ta servirim apo tani përgatisim salcën. Në kam armalli për majonezën, që ne kemë përduraj shumë në festa. Polimark. E afrojmë pak majonezën Albana se e ke në cepin tjetër. Po pa tjetër që do dalë këtej. A hapim të rend, të bëjmë sefte për këtë vit.
sepse pa tjetër që na duhen salca, shoqëruse të salatave, të gatimeve të ndryshme, dhe na duhet një delikates në të, një shije që vjen dhe pak më e athët me produkte të freskëta. Kemi folur shumë për majonezën, shumë delikate nga Polimark. Sot do ta përdorim për të shoqëruar samunën ton, duke e përzier me tjetër çka kishim. Pra majonezën, mund të shtojmë ketchup, mund ta zgjerojmë akoma më tepër shijen, edhe mund të kalojmë përtej pritshmërive që kishim, mund të përdorim edhe mustardën, por ne i kemi këtu të treja. Mund të zgjedhim cilën të dëshirojmë, apo jo Albana? Po. Po, shija. Mos kemi shumë forcë për ta hapur. Po si mund të kem forcë me detox se po jam në shkretë. Hap kam dot. Pra, është edhe jam ballazh. Kam një mënyrë të vjetër që e hap. Ja kështu. Shikon? Ah, shikon, sa rron më son. Sa rron më son. Unë thashtë të pëthoshe tak, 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 jo, tak, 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 tak. Kur nuk i hap dot dhe që janë shumë të byllura, pak bën një trokitje nga kapaku në ansore. A tjetër, në momentin që ne kanë qëndëruar. Po. Bëjmë gati, nërko që përgatit salcën Albana, unë përbëj gati produktet e recetës e tretë. Okej, okay, ketchupin me shien e pizzave dhe të pastave, fix për ketchup ishte djegës apo jo? Se mua më duhet pak djegës. Jo, kjo nuk është djegës. Djegës kemi pikant, kemi pak tekstu gjuku, kështu që jemi në regull. Provoj pak për shien, e kemi okej. Okay. Dersa të piqen ato, derisa të piqen, kemi kodhe ta forcojmë pak shien. Ne kishim në recet, e kishim me spec djegës, dhe për të eliminuar specin djegës, shtuam pak ketchup. Qa të ishtosh? Do të ishtosh edhe erzat të tjera të rafinuara, me perime. Pak fare. Jep të ngjyrën e bukur. Kjo është duam të arritë. Japja të shien, më të veçan, sepse ne edhim shien e majonezës, dhim edhe shien e ketchupit, pa tjetër. Okay. Por, atëre, kështu t'i lëmë këto tani ne? Po ne kështu t'i lëmë këto, sepse duam t'i fusim në furrë. Ti vendos në furrë siç janë, kemi dy. Po, patjetër. Dy hapësira të tjera. Për 20 minuta e kemi gati. Ne kemi gati.